Mirjeni Çuna. Shumë mirë, ju fort, lini. Të fort. Taj të fort jemi sa sa të ndjeri. E prandaj erdha unë në fjerë. Të fort jeni ju po. Shërë pse nuk bën ju? Që do bëjmë shërë? Filloj Elbasani. Bam pande e bam këte, që lonë e qike. Elbasani bën se ka tradit. Rina, ti nuk... Frika tak. Që po pjusim këta ne, pse nuk po ndijet fjeri fare? Filloj Elbasani. Bam pe bum, bam pe bum, që lonë e bën. Po për sjeti të re që bët? Ore, varë i lesha, bam, besha duash. Donosa ti qenë. Varfëria jo në është, sepse fjeri është i grumulluar, i nderuar. A, nuk është ai fjeri. Të ardhurit kanë prishur fjeri. A, bravo. Fjeri, po thuaj se ikun Tiranë. Si dhe? A, pra ndaj Tirana zjenë. Sa bërë në... Kërështë Qa pushatë është kjo? Po, dhe një qikë nuk bëjnë shanë ata. Po, si dhe fare, me janë të vdekë fare. E, pa, do vishti shpi, po sa që ka njësa kokën, kështu pa të qikosh. E, te pësës gjithi. Nga fjeri? Jo. Nga? A, e në Malakas. Nga Malakas, ra ikë se jenë shërri ti, ikë, vla, ikë, ikë. Nga të kam? Te Pelena. Te Pelena. Mo që më mbetë të një? Fushata nuk dhjetë, po janë pjesë të zemrës, faktikisht, ne kemi pjesën tonë, kupto ku jemi neve. Të pozicionuar. Të pozicionuar. Por kjo nuk do të thotë që ne mos të zihemi me tjerët. Po t'u dha mundësia atje në Vaki, apo në një klub, e ndesti, sherrin. Po, atje, fute. Atje ndjetë, atje, fute. Po kështu pazari duke s'kur e një qetë. Po i skandal, po të mëqë! Mirë që gjeta fjerak. Na mbyti Malakastra. Malakastri jo t'jemi ne. Malakastri jo t'jemi? A, foni. Ore. Gjugu gjithmonë është i qetë. E? Elbasani? Pse e ndezë Elbasani? Mirë. E, shqipëri e mesmet. E ka nga balakumet? Nga balakumet. Ka njerëz në botë, morë birë, që shqiptarin e duan pa gojë, pa veshë, pa sy. Të uroj shëndet, nga fjeri? Unë jam në Malakas. Bo! Unë këtë që të veja Malakastrë, thashtë të veja Malakastrë, po i në pas kam Malakastrë, në kam fjerë. Po. Se s'ka mundë si të vesh ka Malakastrë, dhe të rishë ka që urtë, shkaku, u mendoj, është toka. Akemija. Toka që u mbanë. Po. Ha, është toka? Po. Në falni nuk e dini, jo të lutëm. Jo, jemi nga Malakastrë. Nga Malakastrë nga ju! E të mërshme! Malakastra! Më mbytët! Po ti, ku je këtu? Ku jam këtu në fjere, ku jam fjere? Ke gabim! Tu Malakastra e ka! Tu fjere të kame! Nuk bet biset! Jo, foni! Nga u kemi? Tërkish! U jam i morun, o... e stak frova. A, tërkish! Tha se do më thoshe nga Malakastra! Qauk Gjuzel, Birinji! Birinji! Zotria? Në fjeri, Malakastri o t'jo. Po lali jemi në qetë but. Qetë but. Po. Po, edhe këta që kanë ardhur janë bërë si ju. I keni bërë si vetë. Janë zbutur dhe ata. Mirë. Po kur do e ndizni kështu që ta marrin vesh? Që të marrin me flak. E. Kur të marrin flak laleria. Po ma. Do ndjekë gjithë Shqipërinë, ha? E di gjithë Shqipërinë. Ne shikon. Ne shikon se si njerëz të ditur dhe të veshur dhe me kulturë. Ju nga fjeri? Valla, fjerë këtu, fjerëri. Po, në fjerëri, po nga jeni? Lada Malakastra. Këtë e fatu, këtë e detu! Mi që gjëta i fjerak. Po. Tani, shumë urtë, por i fjerë. Po. Edhe Vlora, jo dhe ka i shumë, po nisim, Vlora dhe ndezi. Se presë nga Vlora. Po, fjeri kam betur shumë prapa. Disi shkjo puna. Ashtë. Kjo punë e votimeve, nga e ka ndalë mëndje në Amerika të shkoj, ande do shkoj. Kotë që të nëzhenë një fjerakët, e të bëni në nëzhenë. Kotë që të nëzhenë ne, e kotë që nëzhenë atë tjerë. Nga nga Elbasani. Po. Po e ka ndalë ata? Ata zhenë kotë. Kotë them dhe unë. Amerika po të kishtë në interes të mafë. Në fjerë? Në fjerë. E kështë bërë? Në Shqipëri do të kishtë bërë. Po s'ka në interes këtu, thot haj, thot... Vetëm shere më bëni, thot rini mirë, thot mos ashtu, thot qëtësit bënë ata. A dhërë fasullet që ndakë? E bravo, e bravo. Ky është mendimi një fjerak u furro? Po, fjerak puro, i rritur në Athinë. Oh! Kërështë shumë.